Po në Kosovë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ende nuk ka marrë një vendim të prerë nëse do të ketë apo jo votimin e Gjilan, por ka caktuar 31 janarin ditë të rivotimeve në Prizren dhe Lipjan. Ekspertët e zgjedhjeve thonë se tekalimi i gjendjes së krijuar varet nga vetë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, por ndihmë mund t'i japë edhe gjykata e lartë e vendit. Ata tërheqin vërejtjen se tërë paqartësit janë pasojë infrastrukturës kundërthënëse ligjore. Ma Prishtina njofton, korespondenti ynë Leonat Shehu. Disa ditë me radhë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk arriti të marrë një vendim lidhur me përmbylljen e procesit të zgjedhjeve për pushtetin lokal në komunën e Gjilanit. Ky komision dështoi që të miratojë raportin e hartuar nga qendra për numrim dhe rezultate mbi hetimet dhe rinumrimin e votave për Gjilanin të hedhura në raundin e dytë të zgjedhjeve të mbajtura më 13 ditor të vitit të kaluar. Kjo ka bërë që vetë Komisioni Qendror të vijë në një gjendje të vështirë dhe kjo sipas ekspertit të zgjedhjeve Mazlum Baraliu është pasojë e ligjit kundërthënës të zgjedhjeve që nuk parashet qartë as i rrugdalin nga situatat e tilla. Do të nenet e caktuara dhe paragrafet e këtyre neneve janë kundërshtim me njëri tjetrin për çështje të caktuara të njëjta në fakt. Rrugdalja është pikrisht konsultimet serioze të anëtarëve të KQZ-s, të mobilizimi i këtij organi të pavarur, cili është kategori kushtetuese dhe ka përgjegjësi për këtë punë, që të jetë serioz në vendimet e tij. Duhet të konsultohen këto ditë, këto 2-3 ditë, brenda mundësive, mendoj që mjaftojnë 2-3 ditë për të konsultuar dhe për të harmonizuar qëndrimet dhe për të marrë një vendim për këtë çështje. Por këshillimet deri tash nuk kanë mundësuar gjetjen e një zgjidhjeje, ndërsa tash është gjykata e lartë e Kosovës, e cila sipas zotit Baraliu mund të ndihmojë Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Është një mundësi për të ndihmuar këtë organ që të orientohet dhe të marrë një përfundim të caktuar lidhur me këtë çështje. Këtë mund ta bëjë gjykata supreme e Kosovës, në të cilën tashmë që prej momentit kur është marrë vendimi i këtij komisioni për ndarjen e Gjilanit nga dy komuna tjera, nga Lipjani dhe Prizreni për të rivotuar, është ankesa e një subjekti politik i cili është i pakënaqur me këtë vendim. Në gjykatën supreme, gjykata supreme do duhet ta ndihmojë KQZ-n dhe vetveten sa më parë, sepse edhe ashtu procedurat janë urgjente, sa më parë ta zgjidhë këtë çështje dhe vendimi i gjykatës kushtetuese, gjykatës supreme në fakt do të ndihmonte KQZ-s që të orientohet përfundimisht në zgjidhjen adekuate. Më 31 janar do të ketë rivotime në Prizren e Lipjan, dy komuna këto ku sikurse në Gjilan konkurojnë Partia Demokratike dhe Lidhja Demokratike e Kosovës. Vendimi për rivotim dhe ai për rinumrim votash në Gjilan pasoi ankesat e partive politike për paregullsi gjatë raundit të dytë të zgjedhjeve për pushtetin lokal, të para që nga shpallja pavarësisë së vendit. Si të tilla, këto zgjedhje janë vlerësuar sprov për shtetin e ri. Zoti Baraliu, i cili në të kaluarën ka drejtuar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, thotë se gjendja krijuar ditëve të fundit dëmton demokracinë dhe ashtu të brisht në vend, duke bërë thirrje për mos ndërhyrje politike në punën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Vonesa, thotë ai, pengojnë rifillimin e funksionimit të komunave, gjë që bie ndesh me interesat e qytetarëve. Zhvillimet rreth zgjedhjeve nxitën edhe përplasjen ndërmjet partnerëve të koalicionit qeverisës, duke hapur debatet për mundësinë e zgjedhjeve të parakoshme ose të ndryshimeve në qeverinë e vendit, të cilat janë quajtur shpesh reformatime. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.